12 Dhe rritjen e llogaridhënies. Na ndihmon që të kemi një administratë funksionale dhe llogaridhënëse, patjetër. Na mundëson që përmes këtij sistemi të kemi strukturim më të mirë të punës, ndarje më të mirë të detyrave dhe përgjegjësive. Të gjithë drejtorët marrin rol në raportimin e të dhënave sa më mirë, sepse ato pastaj janë edhe tregues të cilët tregojnë se çfarë performance ka komuna. Ka një impakt të veçantë, shumë të rëndësishëm, edhe gjatë procesit vendimmarrës në komunën tonë, sigurisht që e ka rritë atë përgjegjësinë për rregullsinë ligjore, për shkak se ta imponon ky sistem. Përmes grantit të performancës, Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal dhe donatorët financojnë një pjesë të komunave në realizimin e disa projekteve, të cilat kanë për qëllim zhvillimin ekonomik lokal, gjithëpërfshirjen e digjitalizimin.